Мехмети, откаде таа фобија кон или од албанците кај Макрон беше запрепастувачки за сите делот од неговата изјава дадена во Тулуз по заедничката владина конференција, односно седница на германската и на француската влада, кога главниот аргумент во изјавата на Макрон беше, како јас ќе им објаснам на моите граѓани дома, дека втори по бројност со барањето за азил се граѓаните од Албанија. Денеска дел од аргументацијата е повторно поврзана со етничките албанци и со нивната распореденост во регионот. Во Албанија, во Македонија, на Косово. Mendoj se kjo nuk është argument real, është më tepër arsyetim për Macronin të nxirret disi nga kjo situatë, që është e qartë se Franca nuk është e gatshme, se nuk ka disponim për të pranuar to shtete që kanë mbetë faktikisht i bashkangjitje në Unionit Evropian, dhe tani përpiqen të gjejnë argumentime të ndryshme. Mirëpo, unë nuk shoh bazë reale që Franca të frigohet prej shqiptarëve, të shtetet e Shqipërisë që kërkojnë kanë azil, ose ndoshta ka menduar edhe për shqiptarët e Maqedonisë, po nuk e di se ka ndonjë interes jashtëzakonisht të madh për Francën. Mund të thuhet Zvicra ose Gjermania, mund ndoshta të kenë një argument më tepër se atje ka një numër më të madh dhe ka interes më të madh, mirëpo jo për Francën. Dhe u habita nga vetë ky argumentim, më tepër mendoj se është nëse ka një bazë reale ose një argument, s'është argument, por është një bazë reale për këtë rezervë, ndoshta është se është popullat e kanë në mënyrë indirekte, ndoshta ka dashur se bëhet fjalë për një popullat kryesisht musliman, edhe pse Shqipëria është... Ќе ми дозволите на шега да кажем денеска што ја слушнав, бидејќи Макрон нели рече дека сака да ги посети и Албанија и Северна Македонија. Велат, ќе му кажеме дека не може да му се гарантира безбедност, бидејќи има многу албанци во овие две земји. Po, mundet. Edhe pse nuk besoj se do t'i ndodhë diçka e keqe, po ndoshta ekziston një rezervë ose ndoshta edhe një islamofobi mund thuhet në Francë kohët e fundit për shkak të ngjarjeve që ndodhen atje, dhe ndoshta kjo lidhet me shqiptarët, edhe pse shqiptarët nuk janë vetëm musliman, po ka edhe shqiptarë që nuk janë musliman. Unë di që edhe në Francë ka shqiptarë që janë krishterë, që janë atje, kështu që kjo argument nuk mban.